Përkryqësimi i situatës meteorologjike, fillimi i rreshjeve të shiut, kanë bërë që shumë rruga apo sheshe të qytetit bregdetar të përmbyten. Durrësi është konsideruar si një nga qytetet më problematik për sa i përket situatave që lidhen me infrastrukturën, të cilat janë bërë shpesh pjesë e kronikave tona televizive. Sikundër kemi paraqitur vetëm një ditë më përpar, situatën e rënduar në një nga lagjet më të popullora të Durrësit, ditën e sotme në zëmër të qytetit, shëtitorja Taulantia është pushtuar tërsisht me leshterik. Ka mjaftuar era e fortë dhe rreshtit e shiut që të evidentohen problemet e shëtitores më të frekuentuar, e cila së fundmi pësojnë ndryshime në strukturën e saj. Leshterikët dhe ujë përgjatë shëtitores kanë bërë të pamundur kalimin e atyre qytetarve që zgjedhin të shëtisin përgjatë këtij sheshi. Kujtojmë se punimet për rehabilitimin e kësaj zone nisën 2 vite më parë me financim të qeverisë shqiptare, ndërsa projekti u zbatua nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit në bashkëpunim me Bashkinë Durrës. Projekti kapi vlerën 4.2 milion euro që u dha në formën e kredisë nga Banka Botërore.